Tërmeti 26 nëndorit, veç humbjes së jetëve të njerëzve, lëndimet e qindra personave, lënje në qiell të hapur të mirat të tjerëve, ka shkaktuar një rënje të moralit të qytetarëve dursak, një humbje të shpresës për të ringritur përball problemeve. Dhe atmosfera e festës nuk po ndikon në ngritjen e këtij morali, në kthimin e buzëqeshjes, pasi problemet që ka lënë pas tërmet janë të pafundme dhe jo vetëm ekonomike, por shpirtërore, emocionale, janë plagë që shoqëria, edhe kur i ka kaluar, i kanë mbetur si kujtime të hidhura. Por, ndërsa politika shqiptare mbeti ndarë edhe pas kësaj fatkesie të madhe, qytetarët treguan mes tyre solidaritet. Shqiptarët në përbot treguan solidaritet mes tyre. Në prag të ndërimit të viteve, qytetarët dursak besojnë fort tek ringritja dhe këtë ia dedikojnë forcës së tyre, gjë që na ka shoqëruar si kom ndër vite. Leonilla Musaj, gazetari medias kombëtare, ka raportuar nga terreni gjatë gjithë këtyre ditëve të tërmetit dhe pas tërmetit, dhe situatën e përshkruan nga ajo që ka parë dhe ka preku nga afër. Ky ishte një tërmet shumë i rëndë i cili tronditi jo vetëm qytetin e Durrësit, por mbar Shqipërinë, jo vetëm në anën ekonomike, por edhe në anën psikologjike, anën sentimentale, duke bërë të mundur që rreth 10.000 banorë të qytetit të Durrësit dhe të rrethinave të tij të ngelen të pastrohen në këtë fund viti, në këto ditë vështira të këtij viti që po përkojnë edhe me temperatura shumë të ulta, duke bërë shumë të vështirë jetën e këtyre banorëve, të cilët tashmë janë pa një strehim mbi kokë. Një pjesë e mirë e tyre janë të strehuar nëpër objekte të ndryshme të qytetit të Durrësit, ndërsa një pjesë nga burimet që kam janë ende nëpër çadra të ngritura në periferitë të qytetit bregdetar. Musa i thotë se shpresa e njerëzve po kthehet, por ende në vend ka përçarje politike dhe kjo nuk ndikon pozitivisht sipas tij për banorët. A do të kthehet shpresa? Gjithmonë ka shpresë, nëse nuk ka shpresë atëherë ka përfunduar gjithçka, por edhe unë shpresoj që si gjithë të tjerë që një ditë qyteti Durrësit të rikthehet normalitetit, por kjo bëhet e mundur vetëm nëpërmjet solidaritetit që të gjithë qytetarët, politikanët dhe të gjithë administratorët e qytetit të Durrësit apo dhe të gjithë vendit të bëhen bashkë dhe të kenë solidaritet mes tyre, dhe vetëm atëherë do të ketë shpresë. Nëse do të vazhdojmë ende me këto përçarje politike dhe me këta njerëz të papërgjegjshëm që na drejtojnë tashmë prej 30 viteve, nuk e shoh dritën e tunelit, e shoh shumë larg. Edhe qytetarët e thjesht besojnë fort e rikthimi i shpresës dhe këtë e lidhin me faktin se shqiptarët gjatë gjithë historisë të tyre si komb janë hasur me vështirësi, por ja kanë dalë mban. Shqiptarët kanë kaluar shumë luftra, janë rëzuar, janë shkatruar, janë shpronësuar, ju janë bërë të 99-tat. Janë ngritur. Edhe janë ngritur, janë shqiptarët që ke sot të gëzuar, të ndershëm, punëtor, të sjellshëm, që zorë se i gjenë botë. Unë kam gjëzdisur botën, po se shqiptarët ju bej thirrje të gjitha atyre politikanëve që kërkojnë të sabotojnë punën e popullit, ta mbledhin mirë mendjen se populli është ai, kupton ti, sovran që thon ata gjë. Që të tërë përmbysin e tërmetit e kthejnë në interes të tyre për jetesë. 90-ta u shkatrua ekonomia e Shqipërisë totalisht, nga i nderuari Sali Berisha. Më tej, u shkatruar parë, prapë, nga Sudja. Tashti, u shkatruar prapë në përmjet mafjes të ndërtimit dhe u muar miliarda lekë dhe t'i gjejnë ku i kanë ato, po popullet nuk ka fajë. Unë të blesh shtëpinë, ti të mashe sa frengu pulë 70.000 euro, dhe me kuzhinë, edhe mua shprishu shtëpia. Ja do vete ta shjeti, 70.000 euro. Ska ma si shpresë, po s'do qaj, do t'a reguloj. E po s'o reguloj jo, do me një shpi tjetër. E kuj dorë nuk e zgjas, kur në kur. Pse se e di që mbas kësaja, do benet prap një proshk tjetër nga politikanët për të vjelë gjepat e popullit. Por, qytetarët shprehen se ndasitë politike në këto momente të vështira për qytetin nuk ndikojnë në rikthimin e shpresës. Njerëzit sikur po e marrin veten. Tani mendimin e gjithëve s'mund ta them, po aq sa ka punë. Tani hallet janë të ndryshme,
dëmtimet janë të ndryshme, njerëzit flasin sa janë dëmtuar, edhe unë jam dëmtuar që flasë. Po që do bëjmë, po presim njerë. Shpres shohin drejtë ardhmes dhe ata qytetarë që janë prekur drejt përse drejti nga tërmeti dhe përpiqen të gjenë forcë për t'ja dalë, dhe pse jo gjithmonë është e letë.